Kjo motra thot, burri pëm rrah për hatët motrës ti. S'po dija me ba sabër, e mos me prish familjen atë që me ba. Gjëja e parë është no comment për këtë lloj burri, sido që të cilët situata, gruaja nuk rrihet. Pra hatër të kërkuj aq më tepër të motrës. Pastaj vërejtja e dytë është te motra e tij, se si ajo e bjen punën që vllau me arrej gruan. Unë mendoj që nëse është kjo e vërtet që po thu ti gjithmonë, mendoj që ky burr nuk është normal, ka diçka në trunën e tij. Ose është çmendur, ose i ka bërë dikush magji që lum me ta çush don. E përdor si mash. Për tjerat, no comment. Ndoshta Ahmet Kalaja do të kishte kthy përgjigje më të mirë për këta tipa. Allahu ta letoft, Allahu të ndihmoft. E di që keni me thonë si ktheve përgjigje asaj, po no comment. No comment. Allah.